e këtu afërmia është Dafina, e cila është njëkohësisht edhe kolege ime këtu në TV1. Po flasim e Dafinën nga emisioni Fara. Do flasim për sezonin matri, do flasim për fermer, edhe për gjitha këto me radhë. Dafinë, mirëserdhe. Edhe faleminderit që jemi ne sot këtu. Mirësezit, Avrat. Po shpresoj që jemi në shëndet edhe emisioni mirë. Mirë pashtu të më shrujmë të jarë, në zemë rrina, po mirë adolem. Fatkeqësisht e kemi kohën bashkë kur komunikacionin në qytet bëhet pak më. Eksakt, 4 për ta. Ai përballueshëm, kështu që po ti fali minuta. Mos e bëj dert. Tregona pak për farën fillimisht. Po kthehemi pak në mbrapa se kemi pas mundësi me bashkëbisedu për emisionin, po nisim prej idesë edhe qëllimit të emisionit. Kështu, në vujtësi nuk është që thjesht e ka marrë veç emision me bëhet për me bëhet diçka interesante, se që asnjëherë nuk e ka po ma herët publiku. Mirë po vujtësia është edhe profesioni jam. Edhe ndërsa ndërgjanat ma të bukra të sezonës të kalume ka qenë që publiku e ka vrejt këto që Dafina vujtësin e ka profesion. Ideja prej kam ka arë për me kryu këtë emision ka qenë pikërisht një farloj mishrimi ose gërshetimi i pasionit tem për me folin publik edhe profesionit tem. Projekti në faktor shkru për me ndërtu një emision këtu e 7 vjetë më herët. Po përshak që nuk e kam pas gazetarit si profesion ose që e kom studiu, mandej nuk është që kom pas në shansë për me vumë pa para publikut. Edhe mas 7 viteve studim, unë veç fillova punë në një kompani tjetër që fare s'kesh të bëjë asë me profesionin tem dhe asë me televizionin. Edhe në një mëngjes, kështu kur zgjohe, me shohë një video që tashmo televizionin ishte në hapje sipër edhe po kërkën të njerë që kanë ide të reja për me ndërtu një diçka që ndoshta publiku ma herët nuk e ka pa. Edhe në momenti kër e poshë nuk kërkoj gazetaria si para kualifikim, thash, që kjo shanë që jam. Edhe më ndej e kom gjetë ku e kom lanë para 7 vite atë projekt të shkrum edhe ja u kom dërgu. Në fakt, projekti është pa që ju kishte pëlqy edhe ata më thonë që një farforme tregu mediatik sot është shumë i fështirë, pse duhet me qenë Dafina pjesë e televizionit. Edhe më kërkoj një video 4 minutëshe ku unë dhe të regoj për vetën temë edhe pse duhet me ndërtu këtë emision. Ato 4 minuta më i me thonë që i kom pas gati thuja në gjep. Kom të regu për vetën tem, kush jam, qka jam ka du me bat, qka po du me mbri dhe cilë është qëllimi i emisionit Fara. Edhe momenti kur unë jom ftu mandej prej asaj videoje në intervist, ka qenë paneli prej drejtorit televizionit, programacionit, kreativa, gjithë. Edhe një farforma e ka shërby si një lojt trampoline për mu. Se unë kom tentu me i binë që unë mujmë ja dalë me këtë emision edhe ndështë ajo me dhe e pregaditon ose e disaksisht se ku du me dalë me emisionin Fara. Edhe mandenaj mas 3 intervista, mas 1 muj gati thuja para pregaditje para medjave, sepse unë nuk i kom taku industrisë mediatike ma heret, kom arë prej botës ingjineris, madjas të gazetaris, si për ata edhe e ponë që është pasioni jam për me folë për publik, nuk e kam të fështirë mi u tregu njerëzë gjitha ato se që ka di me mbajt një kronologi para publikut, edhe kështu mërë të shansa e parë gati-gati si mrekulli. Edhe tashme po fillon edhe sezoni i dytë letemi, apo pjesa e dytë e emisionit? Në fakt po, është përmbyllë cikli i pari i epizodeve të Farës, me diku ofër 25 epizode e kemi përmbyllë, ka fillu në muajnë shkurt edhe ka përfundu në korrek. Tash mojave në kalume e kemi fillu edhe sezonën e dytë, me pjotërisi që mundu me sjellë për publikon, edhe shpresoj që tash të edhe publikot ka me në fëqy. Atë këtemi pak të sezona e parë për me kalume ndejt e kjo sezona e rrje dhe të kjo që ka përna pretë, për këtemi pak ma herët në ko me nga të regu sa ka qenë e pështirë edhe atë ka doalë bashkë ashtu që ke shkrujt në projekt, se ndryshe shkruhen gjanat e ndryshe kur vjen puna për me realizu tani gjithmonë rrugës del diçka që është e paparashikume. Realisht ato se qka e ndrën për para se me hynë televizion, teknikisht jo gjitha gjonat janë të realizume. Vetoni dhe kemi mbrapa kamerave dhe gjatë krejt kohës kër kemi bajt të shtrinë të Dafinë. Kjo është kamera, edhe nuk mundet me bamë rekulli, i ka kuadrat e veta, edhe mandej ka dalë dojnë kemi fillu.
Ka dojdojle dhe kemi fillu bashkaresh, dhe me thonë, me u mishru, që ka mundet me paracit televizioni, që shë mundet me u përputh me ato, se që ka këmdesht onë me paracit për para publikut, me qenë se ideja ka qenë puro e pregaditur në prej meja, o konë vërtet një diqka ndryshe për me ndru qasjen në bujtësi në Kosovë. Edhe më përshpresoj që ja kemi dalë, mu realisht më ka pëlqy në momenti kër unë kom fillu me veç me realizu emisionet, edhe kom pa që nuk është e letë, po prapë se prapë mund është një dalë. Nuk është e letë, po prapë se prapë ja ke dalë, se e thame dhe më herët, si klipar ka përfundu, ta është po fillon me dytin, cilat kanë qenë, letë temi, sfidat më të mëdhaja që ke kalu, për periudën e kaluas, po flasin për këtë të dytin njerë. Të e marë parësysh faktin që vetë kanë qenë autore, vetë producente, vetë moderatore, është dashtë me i thirë gjithë fermertë. Unë shpesh ju thamë edhe kur kom fillu me studiu bujësionë, unë kom fëmijë i banesave. Nuk është që kom ditë shumë rrëdhë bujësisë, nështë atë që shkanë ditë studentë atje që veç kanë ardhë prej fshatit edhe në kanë të mishnumë me prejudhat në bujësi, me njerëzit, kush kultivën, që ka kultivën. Edhe mu i me thonë që meqët kanë qenë personat këqë, cilët nga kanë ndihmu gjatë gjithë cikleve të emisionet për me gjithë njerëz, me gjithë fermer, me gjithë kultivus, sepse kultura kemi shumë cilat i kultivojmë, kemi klim të mirë për kultivimin e kulturave të ndryshme, po është e fështirë me gjithë kontaktet. Kjo kanë sfida kryesore jam ja. Edhe nuk o kanë i lejtë që për 25 epizoda asë një mos me dështu. Gjithëher i lejsh ashtu 2 ose 3 rezervë, që në rrasë se nuk funksionon me një, do të funksionon me tjetërin. Gjatë gjithë kohës isha në kontakt, në konfirmim, po e fështira e realizimit e emisionit fora është tereni. Sepse i gjithë emisioni është i realizum në natyrë. Natyrë ki shion, ki breshin, ki ndështë ati shkon me një motë shumë të mirë, po kur të mbrish pas 2 orëve në destinacion, në qytetin tjetër, në fshatin tjetër, ki një klim tjetër. Mandeje dhe shpesher është dashtë me i prit fermert, deri sa kanë ardhë, jo të gjithë dhe kanë aftësinë të folin publik, jo të gjithë dhe kanë mundësin me i shprej kretë medimet e tërë, shpesher më kanë dohë që kërë është ndalë kamera, kanë fillu me folin, me thonë, po pëse nuk po i tregani këto gjana për publikon? Po jemi mundu bashkaresht kështu edhe me gjithë stafin, në mandeje e mbaj mendë, episodin e parë të emisionit para, ku kretë ekipë janë këthy smut. Pas ka qenë kohë... Kemi qenë një fshatë midis, në fakt kemi qenë midis Koshares në Ferizaj, 200 hektarë me grunë, dhe ka qenë një fëtët në minus 20 gradë, jashtë zakonshëm, dhe gjithë ekipa më kam pritë me më vrajë, di. Po, episodi i parë, dhe më thënë, praqitja e parë para publikut se këmë harrua së njëherë dhe konë sfida ma e modhja. Me tjirat, ma ndesë që kur kemi fillu dhe me umsu dhe tani nga dalë që kur jam e rëdorën kështë. Pikresht, 25, tash edhe pjesa tjetër, edhe nundi kështu bot, me punë, me punë gjithmonë. A me ndonë që është ma e fështirë prej faktit që je femën me realizu emisionet tila në këtë rast edhe me bu kontakte, edhe me kriju kontaktet, edhe me arrit dheri te kontaktet e fermerve. Tu e marë parasysh që thuaj se shumica janë meshkuj me cilët ti ke punë. Ndështë edhe pjesa ma e fështirë, ku e cek e pare të kësfidat, o kam për me gjithë femra cilat janë fermere dhe janë business woman në bujësi. Edhe në momenti kërën i kom kontaktu, sikur nuk e kanë besu njerëzit. Pse se po më kontaktojnë një femën, që ka din kjo për bujtësi, po mirë, hajde dhe realizaj e storë, ma përshin me ashtë në gëgja një fije dyshime. Kur jam shku edhe mas parti, gjatë gjithë kohës ku filloj ke incizimi i gjitha parcelave, e kënë shuizrosin edhe me full me ta. Dhe një të regu, thonë që onë e kam profesion, gjithë shka që ka shë e di gjendjen momentalisht se që shështë, i kom këshilu, i kom dhonë kontakte me tjertë, në gjaj ki këtë problem, po kontakto me këtë person, ata kanë fillu me fitu besimin të konë. Edhe, që gjithashtë edhe ma herët, ndër ato gjonat ma të bukra të emisionit fara është njerëzit
kur e kanë pa publiku, fermerët me cilët kanë kontaktu, e kanë kuptu që Dafina ka profesion bujqësin. Nuk është thjesht ajo moderatorja që del bukur para kamerës, edhe që i ka pyetje të shkrume, edhe po shkon për para fermerëve thjesht për ta realizuar një historie. Më shumë shpesh, më i me thonë që shumica e epizodeve kanë centralizume vërësisht se që shë kom pa terenin. Kom shku me një krejt tjetër përceptim, edhe kure kom pa terenin, mandej qasja ka ndru hymje, që shumë i kom prezentu ata njerës, edhe një farforme, ju kom pështat kuvendit. Shush dandi, është edhe kuvendi, shumë bukur. Nëse i këtemi të është kjo pjesa tjetër, sezoni 2, që ka presim, që ka kondryshe prej letimi ciklit parë të emisionet që përmë nërë? Në ciklin e parë, unë kom të ndumju qas publikut me ato që ka asniherë nuk kanë dëgju për bujqësin. Pse, me të regu drejten, e kemi kështu si mentalitet që ndështë atë pjesën mas pakti që e përmendim, edhe njerëzit që mas pakti janë në përmendja janë prodhus të vendorë. Nëse ata janë pjesa kyqe e ekonomisë në venat, ata mas pakti preken. Edhe kështu që unë kom të ndu që epizodet e parë mi u të regu ndëgjë. Sot jemi për shambë në mujnë marës ose në mujnë prejlë, jemi në mujnë e pranverës, po vjen lakështia, cilat smundje i prekin bim lakështi. Jemi në mujnë korreke, kemi mujnë e thacis, cilat smundje i prekin në mujnë e thacis. Kom pa story ku ju kom të regu për gjithë preparatet, ju kom të regu për gjitha smundjet, ju kom të regu për gjithë peripetit, po vjen pranvera, vjen vera, qka për i pret fermert. Ndërsa cikli dytë është pak ma ndryshe, pse në ciklin e dytë kemi vendosë me të regu se qka realisht është duke bo shteti për këta fermer. Po udhtojnë për gjdo komunë, në gjdo drejtori të bujqësis, për të informu fermerët sajnë subvencionet në kuptimin ekonomik që po jepën për fermerët, qka kanë bo dheri më tash, cilat janë planet konkrete që drejtoratet e bujqësis në për gjdo komunë po ja dërgojë ministris si për kraje ndaj fermerve edhe sa egzaksisht ndonë komuna për fermerët si për kraje. Sa kanë ata në nëmbrelën e të në si drejtori e bujqësis, sa fermerë, sa si përfaqe, për të kryu ndoshta statistika sakta se si e kemi bujqësin realisht në Kosovë. Mandej duke e di që sot kemi një inflacion shumë të madhë në bujqësit çmimeve, po shohim që kemi një 2-3 fishim çmimeve në tregjet tona, e kemi vendosë që brenda sorës e agroventurës është një sorë e suksesit që nuk e kemi ndru edhe këtë sezon me vusorën e çmimores, ku realisht dhe të informohen publiku për çmimet reale të produkteve bujqësore në tregë. Perimet, pëmët, dritrat, mishë, kreçka, ata mujnë me gjithë në tregë, ta dinë dhe është atë gjithë mëngjes, prej bugjetit të nësat do të ndojnë për ushimin, duke di që 65% e konsumit ditor është me bazë bimore. Edhe ju rasisht është kryu kjo emision për ta. Ndërsa pjesa tjetër është storja informacionëve, cila përgatitë prej gazetarës Valerinës, gazetarës televizionit edhe të emisionit Fara, ku i informojmë për gjitha to se qka nuk kanë dëgju dheri më tash si loj karakteristika për bujqësin që tjenë dështë edhe si kuriozitet edhe për publikon, që të mësojnë diçka ma te për rrëth bujqësis. Për ndryshe, që zhëtësej ka storja agroventurës nuk është hjek, kam betë prapë, sepse e mendoj që është një nevoj që njerëzit me i njoftë fermeret ma sukses shumë të vendit tonë, prodhuz të vendorë tonë. Ipse jo. A ka diqka që gjatë gjithë kësa eksperiencët të tonde, ti që e ke bu të të gjatë gjithë tyre mujve, ke mësu diqka të re. Sepse puna në fund të ditës është një formë edhe të të mësuarit. Diçka për bujqësin që ti nështë informacionet reja, teknologjia, tashmë është në zhvillim e sipër edhe gjithmonë po përparon, kështu që a ka diçka të rejë që ti ke mësu gjatë kësa eksperience? Ndërgjana të matë bukra, me me cekës që i ke mësu gjatë këtyre 25 cikleve të emisionit Fara, ka qenë që na kemi prodhuz vendorë që njerëzit nuk i njofin, po që eksportojnë deri në Afrikën e largët. Deri në Afrikën e largët? Më duke që ku ma parë vetë kjo ardë prej Nepalit edhe imaginoje vetën si një turiste nëse shkon edhe e merë një produkt edhe shë që produktit i shkruun made in Kosovo a ka gjama krenare. Një fidanishte në cilën kom qenë përgjirim më thëtë
se cili prej blerësve të tregut ndërkombëtar, thotë e Leverdis të blejnë Kosovë. Pse? Të njëjtin fidan, thotë që të unë e merë, ndoshta me një shmim prej 6.000 eurove, thotë në Itali, ose në cilin do vend tjetër të Evropës, e merë me 21.000 euro. Do me thonë jemi një treg i Leverdis shumë. Mirë po që në fakt po promovohemi shumë pak. Unë gjithëherë njerëzve ju them që për mu fermert janë shtresa e popullit mafisnike. Largë subvencioneve dhe gjitha gjanave tjera, ata njerëz nuk merren me politikën. Kur unë ju them, kur kemi me pushu gjatë kohës e gjërimeve që të shkojmë të hajmë një drekë dhe të diskutojmë, ata më thojnë, kështu shprejnë popullor që të të enda nuk ardha këshami. Pse sa ata njerëz e fillojnë punën me lindjen e diellit edhe e përfundojnë me perëndimin e diellit. Nduket që janë njerëz e cilët e kanë kuptu që në këtë vend i kemi vetëm tri asete natyrore që deshtëm ose s'deshtëm duhet me i shfryzu. Nuk kemi diamant, nuk kemi naftë, nuk kemi ndoshta det ose diçka që natyra ju ka dhuruar vendeve tjera. E kemi malet, agroturizmin malor, e kemi bujqësinë dhe e kemi qimyrin. Tri asetet natyrore e kemi cilat nëse nuk i shfryzojmë thjesht i humbasim. Jo rastësisht për shkak të klimës kontinentale që e posedojmë dhe para luftës jemi konsideru si vend agrar, pse mos me shfryzu. Kemi potencial me u bo brand, dhe ajo që ka unë këmë mësu gjatë të 25 cikleve është që nëse vërtet dojmë, arri me u bo prodhus deri në Afrikën e Largët. Që të aforizojmë Afrikën e Largët, Singapurin edhe gjitha vendet që ata i kanë cekë që eksportojnë. Edhe, jo rastësisht edhe i kemi, se njerëzit nuk e din, shpesher thonë që nuk të Leverdis më marë me bujqësinë, mirë po ata janë ndër biznesmenet më të mëdhej në Kosovë, pikrisht për shkak që na e kemi leju, është një fermer i cili furnizon një komunitet tonë, një qytet tonë me produkte bujqësore, edhe mundesh me u pasuru jo pikrisht në dështë në këtë kohën ku e kemi inflacionin ma të madhë, me i thonë dikuj që fillë dhe konsumë ose fillë dhe mbjellë spanaqin, nuk është e rastishme. Pse? Gjatësores qmimore që veç e kemi shfaqë në epizodin e kalum, e kemi pa që kilogrami spinaqit ka rrit në 3,70 €. Do me thonë e ka kalu qmimin ma të lirë të mishit. Edhe ti me kultivu spinaqin që në një serë ki deri në 3-4 herë të vjelluna prej saj, do të që ti veç ki produkt për shqitja. Në epizodet e kalume, një prej fermerë më thëtë që shko dhe pyti njerëzit në pej, restoranet, marketet, gjitha vendet, thëtë mundesh me i gjithë thëtë produktet e mija. Do thëtë a e mbulon një qytet tonë. Edhe mi thonë dikujna që nuk të Leverdis më marë me bujqësi, si do mos sët me qmimet ka që të larta, nuk do në komend. Për ata dhe unë i kom ftu gjithë njerëzit, unë jëmë habit, kur i kom pa, dhe pse e kom studiu që këta njerëz janë vërtet sukseshëm, ka qenë një habit për të mirë, mundeni me fillu me u marë, se mbi gjitha është humane më marë me bujqësin. Përveç humane ti po flet me aq pasion, duhet pa tjetër më uftu edhe njerë pëse pikrisht ke vendosë me umarë në bujqësin të afin kakaot, kjo dëshira, sepse gjithë kjo pasion, gjithë të fjallë që ti po i folë, po buron në pej zemrës kisha me thone dhe në përshpa tjetër me më tregu pëse pikrisht ke vendosë në bujqësin. Do shtatë kujtuat momenti kur ti ke vendosë që të studiash për bujqësin. Ka qenë shumë e rastishme. Nuk është një diçka që unë e kom mirë me ndu ma herët edhe kom thonë që okej, po zgjona me një mëngjes të bukur edhe pse jo, sot është faza e aplikimeve dhe unë në tarme do të bëha një agronome ose një inxhiniere e bujqësisë. Gjatë kohës, për periudhën e shkollës mesme, njëri fillon edhe identifikon se për çka është e krijuar. Unë gjithmonë e kom pas të folurit në publik. E kom shfaqe edhe gjatë periudhën e shkollës mesme edhe gjatë periudhës së studimeve. Mirë po e kom pa që në kuptimin racional, ajo për cilën jam kriju, ndoshta, është biologi, kimi, fizik. Dhe unë kom e ndu që pëse jam mundem më bani doktoreshe, e ashtë me kom dasht mjekësin. Po pasionit tjetër jam ka qenë edhe arti, muzika. Mirë po me qenë se unë nuk e kom pas shkollën e mesme profesionale, asë të mjekësis dhe asë të muzikës, nuk e kom pas mundësin fare asë me u futë në këto dy lami. Edhe kështu që e dojë që anë i lami me cilë në mujë mi gëshetu këto tri landë,
edhe në fakt në kohën kur unë kam filluar studime kanë qenë grandet edhe subvencionet më të mëdha që ndonë për pemët e emta, manoret, mjedrat, drellzat, edhe filloi kështu më bë ndoshta si një trend. Bizneset pak a shumë Kosovë i kemi edhe trend. Shumë e vërtet. Edhe mandej në një ditë diele kemi qenë duke shqisuar emisionin Bujko. Është e çuditshme që studimet e mia kanë filluar me një emision edhe kanë përfunduar me një emision. Kemi qenë duke shqisuar emisionin Bujko bashkë me prend, atë më thojnë prend, po pse nuk po e merë bujësin? Je femën, i njef gjut e huja, biologia, kimia dhe fizika e në lanë, cilat ty gjithmonë të kanë pështat, edhe ndoshta mundesh me qenë e sukseshme. Thash, okej, pse jo? I kom vendosë dokumentat, kom fillu me studiu, mishrimi nuk ka qenë qysh momentin e parë ose në vitin e parë, për shkak që shumica kanë qenë meshkuj, edhe mu i me thonë që prej 200 studentave, në vitin e parë, në vitin e dytë kemi arrit vetëm 20. Ma dje ka qenë një TEDx speaking, ku eftume ka qenë Ulpiana Lama. Edhe takuam me Ulpianën edhe më thëtë, a mi me të pyte diçka, thë qka studion? Thash bujtësin, a qka ke gjithë mirë në bujtësin? Tha, qka t'ka shtu i me studiu, edhe unë i rru dhe akratë, thash nuk i di. Tha, po provoja njërë, thasë nuk i dihet. Thash, okej, thash i kom dhonë 18 provime, pe vazhdoj. Gjatë vitit 2, vitit 3, lanë të fillun me u profilizu, edhe profesorët e fillun me kuptu që une nuk e kam problem me folë. I njëfësha dhe gjuhët e huja, edhe gjatë kohës ku në bajsha prezentime, në bajsha gogja një kronologi për me u prezentu njerëzë se qka dihën rrëdhë bujtësisë. Mandejnë, master, unë fitova të drejtën e bursës për studiu në Frankfurt, edhe atje ma dhe kam bajt speeching të folërit në publik, kur unë ju kom shpjegu tjerve pse kom zgjell me studiu bujtësin, edhe në fund të studimeve të mija në master, erdi shansa për të bo pjese e televizionin, dhe nëse nuk i takoja ma herët të thasht një industrije mediatike, tre ditë pas si unë diplomova, startova me gjirimet e para të emisionit. Ka fillu me një diçka të rastishme, ka fillu me një emision edhe është përmbyllur me një emision. Edhe unë të uroj shumë suksese edhe në edicionet tjera. Ishte kënaqësi me të pasë në studio edhe faleminderit për gjitha informacionet edhe shkoft fare sa më mbarë në këtë rast emisionit. Edhe unë të falenderoj shumë për ftesën, ty edhe që rishon të vajzave tua të ekipit të tanë. Që ka të mja. Që më keni ftu sëtë për me të regu të rejat e sezonës e dytë. Publiku bashkë me mu kanë me u taku gjithdo të djelen në terminin e njëjtë, për orës 17:40 minuta. Në shpesoj që kjo sezon kom ju pëlqy, si kurse sezona e kaljume dhe të kemi ndështat shikushmërin e duhum prej fermerve dhe gjithë publikut kujti intereson për bujtësin. Ishte kënaqësi edhe njerë me pasë në studio, falenderit shumë për gjithë informacionet. Mirë, shikues të dashur, tani është koha që tani...